Po, nëse ka personalitetin edhe njërën se që shi menon sanet ose që shi se sanet njëjt me temën, pse jo? Nuk ishë pengu që është ato? Jo, nuk më pengon. Nuk më i mi thonë njëri i keq ose njëri që më ka bodëm për deri sa më ka dhonë një mësim tjetës. Përshëndetje. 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 Mirë, faleminderit. Jo? Super. Super. Prej kajt jem? Prej Lipjanit. Prej Lipjanit. Bashkë qytetit? Bashkë qytetit. A më dërgon, a i do një katunar Lipjanit? Paj, në varet. Se katunari nuk është që definohet me pej ku jeton. Definohet se qka kam personalitet, ose se qysh i menon senet, qysh e shë jetën. Por që amalti? Në tardhmen. A kështë marri bërë katunit? Po, nëse ka personalitetin edhe njërën se qëshi menon senet ose qëshi se senet njëjt me temën, pse jo? Nuk ishë pengu që është ato? Jo, nuk më pengon. Kjo nuk është dhe më thënë që pengjet të fi? Absolut. A më dërgon, si ka qenë për ju jeta? Jeta? Si jetë mo, jetë e bukur. Jetë e bukur? Jetë e bukur. Qa e bon jetën e bukur për ty? Njerës që më rrëtojnë. Qëllë tjarë ato? Familja, shoqnia. Qëta? Familja dhe shoqnia i kam. Dhe kërë sa je e rëthuar me njerës dashër? Pa i ko gja shumë. Mu i me thonë që ko gja shumë. I kom rritin e mirë. Ti vesh personi i zemrës që e ki? Personi i zemrës, motra jam. Motra jete? Motra jam. Ma e madhe? Ma e vogël. Ma e vogël e? Ma e vogël son. Qka e bon kjo që e ki person të zemrës? Është pika jam e dopt që jam rrit me ta dhe ka qenë me mu sin të mirë, sin të keqe. A ka ndo që dhe njëherë mu qenë lartë për motrës? Jo. Jo, s'na ka ndodhë, asë njerë, deri sot jo. Cëtë në këshila që motrës më të vogël ju jepni për jetë? Mos mi bo gabime që i boj njerës, që i shon njerës që i boj. A ka ndonë në rrethin ju me pas gabime, ndo njerë për shëshnisë? Po, po. Po bu të zhu për njerëzve, a ka ndodhë? Besojtë që se cilja shëshni, ndodha i sen. Po njeri rritët për aty në seneve dhe kupton se cilt njerës përshtaten me ta dhe cilt njerës jenë duhun për një njeri. A i kitë përshtatë në rrëth po, njerës? Po, super i kam. Super e kam. Rrëthin, jetën, gjithë shka. A më ndërëmon, a ka ndonë pas në i shoqe, ose në i rrëth familjarë që në njeri që ty në thënë të ka bodëm edhe se ki vrejt, i po me kalimin e kohës i e tërhek? Po, po, besoj që i ka ndonë se cilit njeri ajo. Po, e mira e kësoj, e gjithë kësoj punë është që na mësojmë pe i tyne. Nuk muj mi thonë njeri i keq, ose njeri që më ka bodëm për deri sa më ka dhonë një mësim tjetës. A më në që mësojmë për gabimëv? Po, se cili njeri mësojmë për i qdo gabimit që e banë. Cili ka qenë gabimit ma i madhë, njët që keni pësu jo? Jo, nuk mëjme ta kalëzu ata. A shumë personal? Shumë personal është. Në ajo që ja vlenë, për shumë, në i gabim që keni bërë? E kom zgjeru shumë rritin e shëshni së temë. Ki zgjeru? Je pishmon? Nuk jam pishmon. Jam falenderu se që kom su pe atina. A duhet me zgjedhë rritin? Po, gjithqysh, se cili njeri duhet me zgjedhë rritin e vetë. Si kjo njerëz për ty, domethënë që ja vlen me sakrifikën e tyre, me nejt me to. Shoqënia me ngushtë dhe familja. Sa ka shoqëni si kjo? Ka pak, nuk është nuk ka hiç, ka shumë pak, ama gjenden. A tu ka gjendë në raste të tilla? Po, po shumë. Shumë. Çfarë ka qenë sakrifica për shoqëni që ki po ti? Sakrifica? Po. Paj kombo shumë bre. S'po dinë një atë qka me përmen. S'po di. Sti. Po përshat është një mesaj për gjithë të rritë, për shoshni, për njerës, për jetën, ju të jetëni. Shia në jetën së shumë e vogël edhe shumë e shkurt. Përshëndes. Kaloni mirë. Kaloni mirë.